Well, I think I'm going to try to get President Thaçi off after the prosecution. Mendoj se do të përpiqem ta nxjerr presidentin sapo prokuroria ta përfundoj paraqitjen e provave dhe shpresoj që ta fitoj mocionin. Të mos kemi për çfarë të përgjigjemi. Deri tash nuk shon ndonjë fuqi në provat që ka prokuroria e që ndërlidhen me presidentin Thaçi. Por nëse na duhet ta vazhdojmë mbrojtjen, do ta paraqesim rastin. Megjithatë, e vështirë të flitet në këtë fazë. Po përmbahem sepse nëse jo jap një afat kohor, vërtet që nuk e di se çfarë do të sjellë prokuroria që të përgjigjem. Por nëse do të jemi të detyruar të paraqesim provat tona, kemi një val të dëshmitarve ndërkombëtar që do të flasin për presidentin Thaçi. Do të dëshmojnë për faktin se presidenti Thaçi, veçanërisht pas luftës, është përpjekur të sjellë paqe dhe pajtim në Kosovë. Personi që është përpjekur t'i bindë serbët të mos largohen, dikush që shtynte përpara idenë një shoqërie multietnike, dikush që udhëtonte drejt vendeve të ndryshme në kohë të ndryshme, që të përpiqej të menjanonte ndonjë përshkallëzim potencial, dhe tërë këto vetë janë dokumentuar nëpër media përmes videove dhe shkrimeve. Pra ai ka qenë personi që i ka bërë të gjitha këto vetëm pak ditë pas luftës. E sa kohë do të na marrë neve që ta paraqesim gjithë këtë skenar, shpresoj që të marrë ndihmë nga mediat që mund të hulumtojnë pak për ne, dhe jo vetëm mediat kosovare, por mediat nga mbar bota. Mediat që kanë përcjellë dhe mbuluar ngjarjet e luftës gjatë viteve 98-99. Nuk mund të flas për dëshmitë të ardhshme, sepse nuk më lejohet, por keni të drejtë. Çdo gjë që vjen prej shërbimeve inteligjente të Serbisë apo edhe nga aparati shtetëror serb, po shqyrtohet për autenticitetin, se nga janë siguruar, nga erdhën, kush i mori e të tjerë. Këto janë shqetësime serioze të katër nga ne ekipet e mbrojtjes që i kemi. And I say we, all four defendants, all the four defense counsel have. No, I can't do that, but you know, of course, I mean, we always... Pa tjetër që i kemi ngritur si shqetësim, nuk mund të flasë për të, por ne gjithmonë duam të vërtetojmë autenticitetin e këtyre dokumenteve, sa më shumë që mundemi dhe atë në mënyra të ndryshme. Nga janë marrë ato ligjërisht, cila është baza e tyre, a janë përpiluar pas ndonjë libri të shkruar nga dikush në Serbi, a janë shkrime autentike, a janë të vërteta në shkrimet, pra në mënyra të ndryshme që këto dokumente të sfidohen në gjykatë, po i hetojmë të gjitha. And we're exploring all of it.